Për të marrë një notë të mirë apo për të kaluar në një lëndë pa e frekuentuar atë, ka një zgjidhje. Ai është korrupsioni. Studentët e Universitetit të Tiranës, në mas deklarojnë se ndërhyrja për të arritur qëllimin e tyre, kryhet nëpërmjet të tretve që mund të jenë të afërm apo familjar, ose direkt nëpërmjet dhënies së rishfetit. Këto të dhëna janë bërë publike nga një studim nga Këshilli Rinor i Ambasadës Amerikane, të cilët morën në studim Universitetin e Tiranës, duke kryer 990 intervista. 43% e të anketuarve deklarojnë se në fakultetet e tyre ekziston korrupsioni, dhe pedagogët në këto universitet shihen si shumë të korruptuar. Vlerësimi përftuar nga publiku është 3 pikë më lartë se indeksi kombëtar i korrupsionit, çka do të thotë se këto rezultate janë një këmbën alarmi për sistemin e lartë arsimor në Shqipëri. Pjesa dërmuese e studentëve të Universitetit të Tiranës mendoj se kemi të bëjmë me një rast as pak të përshtatshëm dhe as pak të justifikuar, kur pedagogu pranon dhuratë apo rushfet nga studenti. Edhe pse fenomeni korrupsionit ndodh nëpërmjet pedagogëve dhe studentëve, më shumë se gjysma e studentëve të këtij universiteti e shohin korrupsionin si një problem të madh dhe pengues për rinin shqiptare dhe familjet e tyre. Megjithatë, edhe studentët që besojnë se ky fenomen duhet denoncuar, pohojnë se nuk kanë informacione se ka një zyrë përkatëse në fakultet. Arsimi i lartë i bazuar në këtë studim renditet për nga perceptimi mbi korrupsionin pas gjyqësorit qeverisë dhe shëndetësisë.